Ndalimi i tregtimit të përdorimit të lëndëve pirotehnike në prag të festave të fund vitit është një ndër objektivat e drejtorisë së policisë vendore Gjirokastër. Qytetarët e vlerësojnë këtë nism, ata shprehen se ndihen më të qetë dhe më të sigurt. Dje mirë që ka bërë shtetja, kush e ka bërë, dje mirë, ishe zjarë nuk të hidhi, pa atë në eksperienca ka patur dëme. Dëmtime na vizet zjarët. Ata që janë lejushme, të ja bëj bum, të gërcasi, le të gërcasi. Po janë, do të hedhin në një vënd të duhur, jo të jetësh kudo, se janë të dëmshme. Për mendimin tim, ta një vare se si mendojnë shdo njeri. Nga bashkit mendoj unë, që të bëjtanë organizojnë bukur, ka qytetarët jot. U t'i bjerë dikuj në dorë, në kokë, dëmsin dhe ta. Êshtë defekti shtetit që kur hinë nga jashtë, doganë, dhe ka kavi, si gjithë lejoje. Gjirokastra një dhe qiteti qetës, që ose nuk përdojnë dhe, akoma me i qetë do jetë. Me do ju. Për mua jo, sepse menaxhimi i tyre është i keqë. Po si bukurin nuk është keqë të përdojnë fëshek zjarit, po mënyra si i përdojnë mund të bëjnë edhe dëme në për njerës apo në kështu. Kështu që mendoj se jo. Jo, jo, po se bëjnë zarare në fëmi. Si pas drejtorit të policisë vendore, Ardian Qipa, policia e shtetit në bashkëpunim edhe me instancat e tjera, kanë kryer kontrole në të gjithë vendin, duke filluar nga pikat e kalimit kufitar, e duke vijuar në magazina, markete, dyqane, e të tjerë. Drejtorisë përgjithshme është bërë një fushat sensibilizuese për mos përdorimin e këtyre lëndëve piroteknike, fishekzjarëve e tjera, cilat në shumë raste na kanë agravuar në incidente apo në ngjarje aksidentale apo ngjarje të cilat kanë pasur pasoja për shëndetin e qytetarëve. Policia shtetit e ka ndërmarrë këtë nism për të shmangur çdo incident të mundshëm dhe për një ambient sa më të qetë.